Ma qa ke shku ti, ma, le ma qa ke shku ti, ma. Le ma rrim po tane. Ik, mos më del me O, për shë familje nuk hy ma New York. Me hacker. O, e zhesha nane në Ergivol nuk hy ma ti në Amerikë. Nuk Kush i New York? Nuk hy ma. E në që se ka pjellë nane, që ku ta them unë shtu, e në që se ka pjellë nane në Amerikë që të pret ty në raport, ma prit shafën mua, vllaj. Ka me letrat refugjatit jeti jone. Okej, refugjat, unë ti hajde kruje po ke bole. Hajde kruje. Ose, shekum ke mua, vllaj, unë s'dalë si ti me bodyguarda, shekum ke, ke kafë jam të harë buk mi shok temin, makin, kus ka bole, edhe vjen shtu, nuk reju të më shep. A kupton? Se të kru ty ti do mu zan me kretë njerëzit e vllaj. Je zan me Aleksin, je rregullu. Ti ke shep me të shamë duket o shoku. Vetëm unë s'kam sha, e mirushi. Jo, ti me shaj që vish një herë sa, nuk shan. Ua, unë të shaj, rap të motën të, jo, të shan, ti nuk shan, po s'du me të sha se m'vje marre. Jo, ti nuk shan, nuk shan, jo, jo. Për frik, për frik, jo, jo, ti nuk shan, jo, po ti nuk shan. Ua, ti, po ti, ua, për frik ty, Po për po nani motë para kam frikë ujkun e cërrikut sa ty, o. Hera e fundit që shan tani, nuk shan. Po pasha familjen të shaj, e tri me jo, jo, kamer hap që ty para der shtëpisë. Rëp jo, si moj si do. Iko vllai shif punët e tuja, shif hallet e tuja. Edhe ke live jem mos kalo mo i xhire ashtu, është hera. Nuk shan ti, jo, jo. Ti je mësu me këta përdhunusit që ju merr fjalën e lirë edhe shkon ti një nga mrapa. A kupton? Po mu nuk ka pidh nëne. Njeri në botë. Po po të vuna unë ty sem, mirë zoti, ka di me të thënë. Mirë unë. Kam lënë vetëm për i Mirush Burgs edhe për i ca njerëz, se po të vuna unë ty, e di vetë ti se ça ndodh mrapa.